Në mëngjesin e qetë po Gradecit, kur dielli lind biu në argjend, u zgjuar një shpirt poetik që dëgjonte frymën e liçerit. Ai se pa unë si pasqyrë, por si zemër që re, si shpirt që flet me qetësi e madhe. Në valët e liçerit ai gjeti dashurinë dhe trishtimin, këto ndjenja që shpirtit japin jetë. Çdo varg i tij ishte si një frymë drite, here ëmbël si agim, e here thellë si mbrëmje. Lazgushi nuk shkroi për botën, por për shpirtin që kërkon bukurinë brenda vetes. Në poezitë e tij flet zemra shqiptare, krenare, e ndjeshme, e përjetshme, si mali që rrethon liçerinë. Ai e dinte se dashuria është flak që ndriçon e dek një kohësisht, e dhimbja është këngë që s'harohet. Kur nata binte, Lazgushi dëgjonte heshtjen, dhe nga ajo heshtje linte vargu i dritës. Në zoreshtë të tij, një frymën e përjetësisë, një mall që shuhet, një ndjenjë që s'ka fund. Në sytë e tij kishte liçer, dhe në zemër diell. Ai I ktheu dhimbjet në vargje dhe vetminë në dritë. Ai s'ka vdekur, sepse jeton në fjalët që përshperit era, në dallgët që prek bregun e po Gradecit. Lazgushi jeton në valët që përkëdhelin po Gradecin, në zogjë të që prekin qiellin e tij të kaltër. Në çdo frymë ere, në çdo varg që përshpëritet me mall, ai ringjallet si dritë mbi liçer. Në vargjet e Lazgushit fshihet një fëmijëri e përjetshme, një botë ku liçeri flet dhe hyje dëgjojnë. Ai e bën natyrën të ketë shpirt e njeriu ta ndjejë si pjesë e saj. Prandaj, kur ne lexojmë poezitë e tij, nuk lexojmë thjesht fjalë, por dëgjojmë frymarrjen e liçerit, trokun e zemrës së poetit dhe mallin e një shpirti që s'vdes kurrë. Dhe ne, bitë e sotëm të kësaj toke, e thërasi me mall, Lazgush po Gradeci, poeti që u bë dritë mbi liçer, zë mbi kohë dhe frymë në çdo zemër shqiptari.